Zonja dhe zotri, përshëndetje, futemi në suazën e zhvillimeve sportive në vend dhe jo vetëm flasim për çështjen Tirana, e cila ka qenë një patate nxehtë këtë ditë, përsa i përket dorëheqjes Neville Dedes në mënyrë të pazakon, vetëm pak minuta para se fillonte ndeshja Tirana-Laçi. Për gjitha këto ne do të flasim me protagonist nga kampi Bardeblu, cilët kanë shkruar histori. Në kohën do të jemi me Rezart Dabullën. Përshëndetje Rezart. Përshëndetje. Natyrisht diçka e pazakont Dabulla kjo që ndodh në klubin e Tiranës, mbase ju keni shumë vite, keni shumë medalje që keni marrë për këtë ekip, por diçka të tillë kurse kemi parë më parë. Është me vërtet situatë pazakont. Hera e parë që mund të ndodh, do të thënë sa mbaj mend unë që një trajner largohet 15 minuta përpara se të fillojë ndeshja. Dhe në një situatë kaotike me fjalë dhe edhe, do të thonë nuk di çfarë jemi të vëmë saktë, do të thonë është për mua është jemi kthyer në një klub jo aty ku na takon më fjalë. Sidomos me këto veprime i prish punë dhe opinionit, edhe skuadrës edhe klubit, sidomos edhe në imazhin e vet. Në fakt, Dabulla është diçka i pa imagjinueshme përsa i përket kësaj, edhe klube, le të themi, amatore në kategoritë të ulta nuk e bëjnë diçka të tillë. Domethënë, gjithë kemi ngelur me gojë hapur. Natyrisht, ju dhe më shumë sepse keni shumë medalje, keni kontribuar për futbollin e Tiranës dhe ekipit kombëtar dhe jeni totalisht i shokuar nga ky veprim. Sigurisht, edhe unë them që Tirana do ta vuajë këtë largim të trajnerit. Edhe do vuaj jo vetëm personin që largoi nga drejtimi, po edhe mënyrën se si e largoi. Unë besoj që do jetë goxha e vështirë që në këtë moment, në këtë fazë kampionatit, me këto probleme që ka pasur Tirana, me mosarritjen e rezultateve, edhe me mungesën e lojtarëve që ka pasur dëmtime, jo lojtarë që kanë ardhur verë, nuk kanë qenë ata duri, po thonë që grupin e ka pas të cunguar. Besoj që Neville ishte zgjedhja më e dur dhe më e mirë për të marrë maksimum kësaj Tirane. Rezart, shoqërisë tonë i bashkohet një lojtar, një koleg i cili ka edhe ai shumë medalje si puna juaj, një gjenerat cila ka prodhuar një futboll mbres lënës të Tirana, Sokol Bulku është në linjë me ne. Natyrisht, nuk i keni harruar kombinimet fushën e lojës, shpresojmë edhe këtu në këtë lidhje me orën t'jemi me gjithmend t'japim një mendim të vyer për ata që na ndjekin, tifozët e Tiranës që po kalojnë një moment kritik. Përshëndetje. Përshëndetje Sokol. Përshëndetje. Edhe unë e përshëndet Davin. Okej. Në fakt Sokol Dabulla dha mendimin e parë, është rradha juaj, është pikërisht mendimi juaj që do duhet për këtë situatë të pa precedent të klubit Tiranës. Atëherë, po ta shikosh dhe po të dëgjosh se çana janë servuar në media dhe në media në shkruar, po të nditohesh do arrisësh në një konkluzion të gabuar. Për mendimin tim, këtu kemi një përplasje të dy institucioneve, të klubit dhe të trajnerit, që të dyja palët kanë një objektiv të përbashkët që të ecë puna mirë. Unë mendoj që deklaratat e klubit nuk janë shumë të sinqerta. Kur flas për klubin, nuk flas për presidentin, nuk flas për gjithë strukturat që e përfaqësojnë klubin. Unë di që para ndeshjes drejtori sportiv ka nxjerr me urdhrin e tij 12 lojtarë në fush për të bërë nxemje. Cili? Kush e ka nxjerr këtë? Drejtori sportiv, pra ka nxjerr 12 lojtarë në fush. Kështu e kam lexuar. Po. Ndërkohë që trajneri ka nxjerr 11 lojtarë në fush. Unë dhe Dabi kemi qenë edhe lojtar, unë kam qenë edhe pjesë e stafit Tiranës. Unë e di që në fillim dalin 11 lojtarë. Po, zakonisht futboll luajnë me 11 apo jo? Po, dhe nëse dalin 12 veta, atëherë është një lojtar që mund të jetë i dëmtuar, po që pret okay gjatë nxemjes në lidhje prapë me stafin, me doktorin. Pra, ti nuk mund ndërhysh ditën e ndeshjes, pra. Prandaj them që klubi nuk është i treguar shumë i sinqertë, se drejtori sportiv mund ka nga dita e premte deri ditën e dielës përgatitur ndeshja anti-Laç, gjithmonë mas derbit. Dhe gjatë këtyre 3 viteve drejtori sportiv mund të komunikojë me trajnerin për ndonjë lojtar. Okej. Okay. Mirë, ja të pyesim për Dabullën. Dabulla që ta bëjmë pak. Falaltin. Doja të shtoja që presidenti nuk duhet të përfshinte fare në këtë temë. Pra ka drejtorin sportiv. Drejtori sportiv do ta marrë përgjegjësinë
dhe do ta çonte deri në fund atë veprim që ka bërë. Okay. Prandaj po presidentet paktën në deklarata ditën pas ndeshjes u duk në një gjendje jo të zakont, zoti Alilit. Paktën unë kshu e pash. Kshu e përktheva body language. Për mendimin tim nuk duhet të përfshinte pra presidentin, okay. Sepse është drejtori sportiv. Po, për mendimin. Okej, okay. Dabulla. Po, Dabulla, në gjithë të situatë, ç'a ndodh? Kush është problemi? Cili në këtë mes ka problemin më të madh? Shiko, do blesh pa kohë ta shtjelloj. Okay. Pra të thot, me atë që thot Sokoli, edhe mund të jetë vërtetë se nuk e kam këtë informacion që pas të ndalë 12 veta fushën në nxemje, por edhe pas ka marrë vendimin drejtori sportiv, po dhe kjo pse ka marrë vendimin drejtori sportiv e ka marrë me urdhër nga presidenti se vetë me kokën e vet nuk besoj se ka bërë këtë zgjedhje. I kanë thënë që do nxjerrin 11-12 veta dhe ka zbatuar atë që i ka kërkuar presidenca. Por në gjithë këtë mishmash të ngatruar që në fund të fundit ne duhet të kuptojmë që jemi klubi dhe është ai që humbet në të mes. Dhe faktikisht, pavarësisht se presidenti mund të ketë drejt që të kërkoj llogari trajnerit, të kërkoj informacion se si do luaj formacioni, se kush lojtar janë fushë, është e drejta, sigurisht është e drejta e presidentit. Ka të drejtë edhe të ndërhyjë, sepse në Shqipëri jemi mësuar që ndërhyjnë gjithë botën, por ka takte edhe ka kohë të duhur kur ndërhyjnë. Do të thotë nuk mund ndërhysh përpara se të lloj ndeshje. Do të thotë nuk mund të largosh i trajnerin përpara se të lloj ndeshja sepse nuk të plotson ty një kërkesë ose një dëshirë ose një qasje ndryshe që mund ose idenë se çfarë ke ti për kush lojtar duhet luaj. Po, ka dalë okay që ta ketë. Nuk e di. Është okay që ta ketë presidenti, por në fund vendos trajnerin fush. Okej, është diçka që ka dalë. Është po. Është diçka që ka dalë në media që edhe klauzola e Neville Dedes ishte në kontrat që të shkarkohej dhe të pagoheshin disa rroga jo komplet. Mbas të gjitha këto i bën më të lehta lëvizjet në klube. Nuk e di ç'a ndodh. Po s'është puna aty, mua më shikoj, nuk më djeg shumë për Nevillin, pavarësisht se unë Nevillin e kam shokë mik, por më djeg për klubin në këtë rast, sepse ai që do dëmtohet më tepër për mua nuk do jetë trajneri, por do jetë klubi i Tiranës, sepse do marrë kosto financiare që për do paguaj një pjesë të rrogave të trajnerit, por nuk është kjo kryesorja. Po? Është kryesorja sepse ai trajner këtë që do vi, se nuk e dim se kush do vi një herë. Po? Apo do gjendet shpejt, a do gjendet vonë. Nuk e sa e njeh klubin, sa e njeh gjendën e lojtarit. Po. Ka klubin në këtë moment edhe po? Sa shpejt do ta kthej Tiranën tek rezultatet. Unë mendoj që do jetë shumë e vështirë. Neville kishte filluar të bënte një punë të mirë, edhe duhet të ishte lënë që të ta çonte deri në fund këtë punën e mirë. Do jetë shumë e vështirë për dikë tjetër që do vi, edhe duhet të shohë lojtarët se si janë. Kupton, duhet të gjej pozicionet e tyre se si janë, duhet të ketë një mënyrë tjetër mbase taktike që do luajnë fushën e lojës, edhe lojtarët duan një kohë caktuar që të përshtatet edhe me idenë e trajnerit të ri. Okej. Unë mendoj që do jetë goxha e vështirë edhe them këtë që unë e quaj domethënë qoftë Neville Tirana ka kaq pikë këtu sot sa ka. Një pjesë e atyre pikëve është merite Nevillit. Nëse do ishte dikush tjetër, nuk do të kishte këto pikë. Okej, Sokol Bulgu do kishte më pak. Po, qartë. Sokol Bulgu, ç'a duhet bëjë Tirana në këtë moment? Në këtë situatë kaotike, të pa precedent atë që thash pak më parë, që nuk ka ndodhur kurrë më parë, të paktën duhet bëjnë lëvizje në klub të zjuara që të shpëtojnë sezonin dhe natyrisht dhe Tirana të veprojë si një klub i cili ka kaq trofe, është protokoll për sa i përket zhvillimeve në Shqipëri, nuk mund të cilët kështu. Atëherë është e drejtë kjo që thoni ju që Tirana duhet të krijojë një standard të paktën si Young Boys-i, me që i kanë ato relatat e mira, duhet të cilët si një ekip europian, do më thënë, si një klub europian, prandaj thash, klubi në këtë pjesë ka shumë faj, sepse nuk denigrohet trajneri. Në fillim, kur morën trajnerin Dede, ato janë ullur tavolin, kanë rënë dakord për projektin, kanë nëshkruar kontratët, nuk mund ta denigrosh një trajner ti, është shumë e drejtë, mas deshës me Partizanin, kur ty nuk pëlqen, ose ku nuk e rezultati tu në mënyrë serioze, e tretë në mënyrë institucionale, deri tu ishte sepse në fundit nuk ka projekte në futbol, trajneri madhet me rezultat. Ku nuk e rezultat, atëherë nuk është nevoja të bëhen kështu situatet e tila, sepse klubi prap ka gabuar. Kush është shënuar në protokoll, kush trajneri është shënuar këtë protokollin ndeshjes?
Mund të ma thoni o kush është shënuar? Unë nuk e di sepse nuk jam brenda ndonjë të zhveshjes se shikoj protokollet e Tiranës, unë nuk kam të informacion. Jo, klubi gabon akoma më shumë, se drejtori sportiv nuk ka licencë për drejtuar ndeshjen. Po. Në qoftë se ikën trajneri, është zëvend trajneri. Në qoftë se ka ikën zëvend trajneri, i takon trajnerit portierave të drejtojnë ndeshjen. Në qoftë se ka ikur trajneri portierave, duhet t'i trajneri i U19-s. Ça duhet bërë në këtë moment? Ça duhet bërë një emër që mund të ishte zgjidhje për Tiranën në këtë moment, që të kishte autoritetin, të kishte njohurit dhe të ndihmonte këtë ekip të dalë nga balta nga ky moment që është futur Tirana. Tani për emrin unë nuk e di sepse nuk punoj aty, por duhet kush do qoftë, edhe ti që është trajneri tin, aty nuk duhet ketë ndërhyrje ose nuk duhet ketë, do më thënë, makinacione, si e si për zhvlemësuar figurën e trajnerit. Absolutisht. Trajneri është i pari këtu. Tirana është totalisht në krizë, 16 pik. 16 pik largë vendit parë, si asë njerë tjetër një janar, nuk është shumë vështirë. Dabulla, një emër ose dikush që mund të shpëtoj këtë ekip, i cili gjendet në një fazë kaotike? Unë kam një pyetje, ky presion që do vi trajneri tjetër. Shpresojmë që të jetë niveli të lartë, po me ç'a kush do jetë objektivi? A nuk e di unë atë, po kush do jetë objektivi? Qofse objektivi do jetë për dal kampion Tirana, nuk del dot kampion. Jo, absolutisht nuk del kampion. Kategorikisht objektivi kush do jetë? Objektivi duhet të mësojmë objektivin e jep bordi i Tiranës dhe presidenti natyrisht, po në ju mund të jepni mendimin personal. Unë them që kushdo që të vi nuk do të arritë objektivi. Çfarë do lloj objektivi të vej klubi? Por natyrisht mund ta nxjerrë nga kriza dhe të krijojë një klimë më të mirë apo jo. Të shpresojmë, por do jetë shumë e vështirë, sepse vet klubi e ka krijuar një klimë të tillë në këtë moment që kushdo person vi, sado i aftë vi, do jetë shumë skeptik për të arritur objektivat që mund të vej klubi. Sepse këtu largohesh, do më thënë sepse nuk plëson tekat e për të futur një lojtar ose një lojtar tjetër, kupton? Si një lojtar? Kush trajnjer? Për lojtar të formacionit? Ne vilesh larguar sepse nuk ka pranua që të bëjnë një ndryshim formacion. Ta shqe kush do që, kush trajnjer do vi, që do pranoj këtë? Po? Do pranoj këtë, do më thënë do pranoj këtë lojsilje, kupton? Kush do thot që, ure, unë e kuptoj shumë mirë që presidentit ka kap drejt në ndërhyrje sepse në fund paguam pare. Po. Por nuk mund të ndërhyjë dot 5 minuta përpara. Mm-hmm. Edhe ti kur nuk i plotësohet dëshira, largohet trajneri, kupton? Sepse unë jam shumë dakord që ndërhyjnë presidenti, por ndërhyjnë dy të rritë përpara. Mm-hmm. Ose nëse nuk është i kënaqur me vendimin e trajnerit, e thret mbas ndeshjes dhe e largon mbas ndeshjes. Okej, okay, dua edhe një mendim të fundit, për sa i përket Bulkut, natyrisht edhe Dabullës për zgjidhjen. Bulku, 3 sekonda të lutem vetëm për ta përmbledh gjithë këtë dhe ç'mund të bëhet. E para një herë klubi duhet forcojë situacionin e trajnerit. Se me çat diun me akoma merr edhe me trajnerët e moshave. Nuk i ka shumë të fiksuar. Domethënë institucioni i trajnerit është shumë i dobët te klubi i Tiranës. Kjo do të bëra. E dyta, atë që tha Dabi, trajneri mundohet që të hedhë 11 futbollistët më të mirë që i ka në dispozicion gjithmonë para çdo ndeshje. Mm-hmm. Pra ndërhyrja nuk është e durë dhe në vendin e durë. Faleminderit. Dabulla, sepse jemi në fund, jemi keq me minutazhin. Dabulla, një mendim të fundit, çfarë duhet bërë? Çfarë duhet bërë? Duhet të fitohet këto pikë që kanë, këto ndeshje që kanë ngelur që mund të fitohen dhe të shikojmë pastaj se ku do renditemi në fund të kampionatit. Por thash, për mua ky është viti i do të thënë i humbur kot, do të thënë dhe për fat keq në këtë vit do të thënë e kanë humbur këto lloj situatash. Okay. Do të thënë ka humbur vet klubi. Qartë. E ka humbur vet klubi, e ka prishur vet klubi këtë vit. Ishte kënaqësi që fola me dy kampion të mëdhenj që ka shkruar historinë me Tiranën, Rezar Dabulla, por natyrisht edhe me sfushori puntor i cili ka lënë gjurmë Sokol Bulgu.